Në fillim të këtij viti, përkatësisht gjatë këtij muaji, në rajonin e Gjerë të Tetovës janë regjistruar 9 aksidente trafiku, në të cilat kanë marrë pjesë drejtpërdrejt këmbësorët. Në këto aksidente 6 persona kanë marrë lëndime të rënda dhe 7 lëndime trupore. Vitin e kaluar në këto lloje të aksidenteve në këtë zonë kanë humbur jetën 3 persona, 9 kanë përfunduar me lëndime të rënda, ndërsa 53 persona janë konstatuar me lëndime trupore. Sektori për punë të brendshme në Tetov edhe njëherë apelon të vozitësit që rregullisht të zvogëlojnë shpejtësinë para shkollave, institucioneve publike dhe eventkalimeve për këmbësorët dhe detyrimisht të japin përparësi përkatësisht këmbësorëve. Në të kundërtën kryen kundërvajtje në komunikacion, për të cilën do të përgatitet parashtresa përkatëse dhe për të cilën do të gjobiten prej 250 euro në kundërvlerë denari. Këmbësorët këshillohet të jenë jashtëzakonisht të kujdesshëm gjatë lëvizjes, sidomos në rrugë me rrugica që nuk kanë trotuare të asfaltuara, të mos kalojnë rrugët ku do të arrin dhe të respektojnë plotësisht shenjat sinjalizuese me drita, semaforët dhe sinjalizimet e tjera. Mos respektimi i këtyre këshillave dhe rekomandimeve pa përjashtim do të sankcionohet me parashtresa adekuate dhe gjop prej 20 deri 50 euro në kundërvlerë të denarit, varësisht nga lloji dhe natyra e kundërvajtjes së kryer.